Zonja dhe zotrin për shëndetje, po fillojmë lajmet orës 13 në televizionin publik të Kosovës. Në komunat e Mitrovicës së Veriut, Zveçanit, Zubin Potokut dhe Leposavicit, dje u mbajt procesi votimit për largimin ose jo të kryetarve të këtyre komunave, sipas udhëzimit administrativ të mbështetur në nenin 72 të ligjit për veçqeverisje lokale. Qeveria përmes një njoftimi ka bërë të ditur se procesi u përmbyll pa asnjë incident dhe për këtë përgëzojnë Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe institucionet e sigurisë. Aty theksohet se me përfundimin e këtij procesi, pa marrë parasysh rezultatin, Kosova e ka përmbushur obligimin ndaj qytetarëve të saj dhe përgjegjësinë e marrë nga dakordimi me Bashkimin Evropian për shtensionimin e situatës në veri të vendit, prandaj thuhet se është koha që masat e padrejta ndaj Kosovës përfundimisht të largohen. Pozita dhe opozita kanë kërkuar nga Bashkimi Evropian heqjen e sanksioneve ndaj Kosovës pas organizimit të procesit e votimit për apo kundër shkarkimit të kryetarëve të katër komunave veriore. Thirrjet për largimin e masave u bën pas mbledhjes së kryesisë së kuvendit, ku u vendos që seanca e ardhshme të mbahet. Është vetëm si shpërfaqje e faktit se do të thënë Serbia së pari, përmes mekanizmave të vetë në Kosovë, në këtë rast drejt për drejt përmes listës sërbe, përdor të gjitha mekanizmat e mundshëm për të pamundsu integrimin e sërbve në veri të vendit, në institucionet e vendit. Rjedhimisht, ata edhe me ata qytetarë të cilët kanë marrë pjesë në inicimin e votimit të djeshëm, 20%, kanë pamundsuar pastaj votimin e tyre dje, duke ju bërë presion, dukshëm e natyrisht edhe duke apeluar nga të gjitha anët në duket se në parashikimin e tyre se mund të mos ketë sukses ky votim. Nuk u zgjat asgjë. Problemi është në derë. Kosova vazhdon të ketë problem. Dita e djeshme nuk ka zgjat asgjë, fatkeqësisht. Pra ne vazhdojmë të kemi një situatë shumë të pahavërshme, sepse Bashkimi Evropian i sheh si kryetar jo legjitim njerëz të cilët janë zgjedhur me 2%, 3% të votat të atyre qytetarëve, dhe në anën tjetër vazhdojmë, si më thotë, të sfidohemi në vazhdimësi me një çështje të tillë. Kosovës do të duhej të hiqen sanksionet më njëherë mas sulmit terrorist të 24 shtatorit në Banjsk. Nuk ka asnjë logjik Kosova të jetë nën sanksione dhe Serbia të mos ketë sanksione kur një shtetë fëshim ka sulmuar një shtetë tjetër me forcat terroriste, me armatim, uniform dhe gjitha mekanizmat e veta. Edicionin e vazhdojmë me informacionet të tjera. Presidentja Vjosa Osmani sot do të përfaqësoj Kosovë në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, ku i pranishëm do tjetë edhe presidenti sërb Aleksandar Vučić. Presidenti Osmani pritet të flasë për progresin, zbatimin e reformave, për të drejtat e njeriut, demokracinë, sundimin e ligjit, si dhe fushat të tjera me rëndësi për Kosovën. Ajo po ashtu do të flasë për domosdoshmërinë, për drejtësi, për krimet e kryera nga Serbia në Kosovë. Prindon Sadriu, bashkëshorti i presidentes, i ka ftuar qytetarët që të përgatiten për përballjen Osmani Vučić në Këshillin e Sigurimit në OKB nga ora 16:00. Ai shkroi se presidenti Osmani përfaqëson demokracinë dhe lirinë, ndërsa Vučić mshiron autokracinë dhe përfaqëson një regjim gjenocidial. E kryeministri Albin Kurti ka njoftuar se gjatë vizitës në Sofia është takuar me homologun bulgar Dimitar Glavčev. Kurti ka falenderuar kryeministrin e Bulgarisë për pritjen e ngrohtë dhe tha se kanë diskutuar për fushat ku mund të rrisin bashkëpunimin dhe të forcojnë marrëdhëniet bilaterale. Këtë vit planifikohet të organizohet forumi për bashkët i bizneseve të Kosovës dhe të Bulgarisë. Gjatë takimit, Kurti dhe Glavčev diskutuan edhe për situatën e sigurisë në kontinentin e Evropës dhe atë në rajon, si dhe për nevojën e bashkëpunimit sa më të thellë ndërmjet shteteve mike e shoqërive demokratike, thuhet në njoftimin mes tjerash. Në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë po vazhdon dëshmitari i 54 i zyrës së prokurorit të specializuar në rastin ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Recep Selimit dhe Jakup Krasniqit. Sipas kryetarit të trupit gjykues, arsyeja e mbylljes së seancës ndërlidhet me mbrojtjen e dëshmitarit.
Ndërka që para fillimit të seancës, trupi gjykues pranoi si prova materiale disa deklarata të dëshmitarve përmes audio incizimeve, duke kërkuar nga zyra administrative që të caktojnë numrin përkatës. Po ashtu zyra administrative u urdhërua që të riklasifikoj disa prova materiale nga konfidenciale në publike. Kryeministri Albin Kurti përmes një videoje në Facebook u ka bërë thirrje qytetarëve të komuniteteve jo shumicë që të regjistrohen. Ai ka thënë se ato janë vlera e identitetit të Kosovës dhe se shoqëria jonë është e pasur sepse komunitetet jo shumicë janë pjesë e saj. Kurti ka shtuar se regjistrimi nuk është vetëm një shënim statistikor, por deklaratë fuqishme e identitetit e të drejtave dhe e vendit të secilit qytetar. Dashur bashkëqytetarë të komunitetit serb, bosnjak, turk, ashkali, egjiptian, rom e goran. Tashë dy javë ka filluar një ndër ndërmarrjet më të rëndësishme për shtetin tonë: regjistrimi i popullsisë, ekonomive familjare dhe i banesave. Ai bëhet çdo 10 vjet dhe është përcaktues për dekadën para neve. Pjesëmarrja e secilit nuk është thjesht një shënim statistikor, është një deklaratë fuqishme e identitetit, të drejtave dhe vendit të secilit qytetar në shoqërinë tonë. Regjistrimi i popullsisë nuk është thjesht një ushtrim burokratik, është një mekanizëm përmes të cilit ne formojmë politika dhe ndajmë burime për të siguruar që çdo qytetar, pa marrë parasysh etnin apo besimin, do të marrë mbështetjen dhe shërbimet që i takojnë. Në bazë të tij bëhet ndarja dhe rishpërndarja e buxhetit të shtetit. Rezultatet e tij përcaktojnë politikat sociale dhe zhvillimore të shtetit, investimet në komunitetet tuaja, subvencionet në mbështetjet tuaj, projektet infrastrukturore, programet e shërbimet sociale dhe shëndetësore. Vetëm me një regjistrim të plotë e të saktë do të mund ta di më së miri se për sa qerdhe e shkolla keni nevojë, se sa hapësira kulturore, rekreative e sportive duhet të planifikohen në shërbim të komuniteteve tuaja, çfarë programe e politika sociale i përgjigjen nevojave tuaja e kështu me radhë. Regjistrimi është dokumentim zyrtar i përbërjes së shoqërisë sonë. Të dhënat e tij pastaj bëhen pasqyre politikave tona dhe përgjegjësi e shtetit dhe institucioneve tona. Regjistruesit do të vinë derë më derë. Mirëprisni ata si mikpritës të mirë që jeni. Komunitetet jo shumicë janë vlerë e identitet i shtetit tonë. Shoqëria jonë është e pasur sepse ju jeni pjesë e saj. Andaj, mos ngurroni, regjistroni. Ju faleminderit. Ndërkohë, Agjencia e Statistikave e Kosovës në konferencën e radhës bëri të ditur se regjistrimi po shkon ashtu si që është planifikuar, duke theksuar se deri dje janë regjistruar mbi 530.000 persona në Kosovë dhe 36% e objekteve. Drejtori i agjencisë Avni Kastrati tha se nuk kanë sfida madhore në terren dhe se regjistruesit kanë arritur kuotën e parashikuar. Ai shtoi se janë duke u regjistruar edhe serbët në veri, mirë po jo në masën e njëjtë si kurse në zonat e tjera. Deri më tani, deri dje, dhe më thonë, janë regjistruar mbi 530.000 vetë në Kosovë. Pra, për përsëri sa njëherë. Deri dje, janë regjistruar mbi 530.000 vetë, dhe janë regjistruar mbi 36% e objekteve që janë në Kosovë. Po flasim për Kosovë, për popullsinë rezidente, se kemë zëvendës ministrën për diasporën, dhe, dhe më thonë, aktivitetet tjera, mbështetëse edhe nga qendra këtu ose kë, janë si pas planit dhe hëndë deri të tani shumë. Pjesëmarrja mërgatës tonë procesin e regjistrimit popullsisë është jashtëzakonisht e rëndësishme për ne si Ministri e Punëve të Jashtme dhe Diasporës, po dhe për Republikën e Kosovës, sepse për herë të parë na jep një pasqyrë të qartë se ku gjenden bashkëtetarët tonë dhe cilat janë kërkesat e tyre në kuadër të rrugtimit tyre jashtë vendit. Për ne është shumë e rëndësishme të kemi këto statistika në bazë, sepse na lehtëson edhe për nëpërmjetësimin e shërbimeve konsulore, na lehtëson edhe në ndërtimin e programeve të reja, na lehtëson edhe në ndërtimin e politikave të reja që kërkohen nga qytetarëve tonë jashtë vendit. Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia në tryezën për javën e imunizimit tha se sa i përket imunizimit, Kosova ka mbulueshmëri me 92%.
E drejtori i Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike, Nasir Ramadani, tha se imunizimi është gurthemeli i shëndetit publik. Kurse nga zyrtar të OBSH-s në Kosovë u tha se vetëm gjatë vitit 2023, 4000 vdekje janë parandaluar përmes vaksinimit. Imunizimi është një nga ndërhyrjet më efektive të shëndetit publik në historinë e gjithë njerëzimit. Në përmjet fuqisë vaksinave, ne kemi shënjosur se mundje, kemi shpëtuar jetat e panumërta dhe kemi parandaluar vujtjet e panumërta. Jo shumë dekada në ndajnë, edhe neve si vend, ku në Kosovë këto smundje vaksin parandaluse, kanë shkaktuar shumë vujtje dhe kanë shkaktuar shumë vdekje të fëmijëve tanë. Java imunizimit është një mundësi e mirë për të rikujtuar gjithashtu 5 dekadët e suksesshme të implementimit të programit të zgjeruar të imunizimit në rajonin evropian dhe rezultate jashtëzakonshme të këtij programi në mbrojtjen e shumë gjeneratave nga smundjet vdekje pruse që janë parandaluar përmes vaksinimit. Imunizimi është një histori e suksesit global për shëndetin, dhe Kosova është pjesë e këtij suksesi përmes implementimit të suksesshëm të programit të zgjeruar të imunizimit. Ndërkohë sot në ditën e tokës është themeluar task forca e gjelbër që do të udhëhiqet nga Ministria e Mjedisit. Këtë e ka bërë të ditur vetë ministri Liburna Liu, i cili tha se në përbërje të kësaj task force do të jenë institucione të ndryshme dhe policia e Kosovës. Muaj i maj, sipas tij, do të jetë muaj i ngjeshur me aktivitete ku do të përfshihen inspektoratet e ministrive e policia dhe do të ndërmerren masa konkrete kundër degradimit. Kjo task force po krijohet një strukturë e veçantë dhe e përkohshme në varësinë e Ministrisë së Mjedisit dhe ndikimit aksionor të infrastrukturës dhe do të merret me përmirësimin e nivelit të mbrojtjes për lumejt, pasaj për reduktimin e mbeturinave plastike, përmirësimin dhe menaxhimin e parçeve kombëtare dhe ndërmarrjen e veprimeve kundër degradimit mjedisor që rrjedh nga aktivitetet ilegale. Kemi tash më shumë se një muaj që përgatitemi për themelimin e kësaj task force dhe sot pas të nënshkrimit të këtij vendimit presim që brenda javës të marrim sa më shpejt mbledhjen me rast do të miratohet edhe agenda e veprimeve konkrete, e cila do të filloj me njëherë. Ministri i Infrastrukturës Liburna Liu dhe kryetari i Prishtinës për Parim Rama nënshkruan marrëveshje bashkëpunimi. Ministri Aliu tha se po e nisi një cikël të nënshkrimeve të memorandumeve me komunat, duke filluar me Prishtinën. A i shtoj se me kryeqytetin nënshkruan memorandume për 4 projekte në vlerë prej 1.5 milion euro të cilat lidhin me interesin qytetar, e njëri prej tyre është Hekurudha. Aliu përmendi edhe projektin për rrugën që kalon në për Veternik, që e i lidh lagjen e spitalit me lagjen Kalabria. E kryetari i Prishtinës për Parim Rama tha se këto projekte do të kenë ndikim drejt për drejt të qytetarët dhe se do të alirojnë komunikacionin në kryeqytet. Ai me këtë rast përmendi edhe projektin e unazës së kryeqytetit, për cilin tha se është jetik, ndërsa përsëri kërkoi që Ministria e Financave të nënshkruajë ndarjen e buxhetit për këtë projekt. Ndoqët lajmet e orës 13, faleminderit për vëmendje, miru pafshim.